Presidenti Barack Obama dhe rivali i tij Republikan Mitt Romney ju rikthyen fushatës për të tërhequr votuesit e lëkundur. Deri në zgjedhjet presidenciale të 6 nëntorit kanë mbetur vetëm 20 ditë. Zyrtarët amerikanë thonë se ritmet e ndërtimit të shtëpive në Shtetet e Bashkuara arritën nivelin më të lartë në 4 vjet gjatë muajit shtator. Kjo sinjalizon ndoshta se industria e strehimit po shkon drejt rimëkambjes. Autoritetet e shëndetësisë në shtetin New Hampshire thonë se gjetën përsëri një steroid të prodhuar nga një farmaci në Massachusetts, që mendohet se është bërë shkak për 11 të vdekur nga meningjiti. Numri i krimeve të dhunshme në Shtetet e Bashkuara u rrit 18% vitin e kaluar, ndërsa krimet e lidhura me pronën 11%.